Po e uqoha herët për pas banë, në i këtë rrënjë. Nge ngellat uqu herët, s'po flenë i natë që u yjë. Po pra, të uqoha tre herë, bu. Ti? Pse? E koka. E ke shiju. Kur dalim do të marrë dhe shkaj e ti, do të tajtoj dhe jesh mredi Maria Bonita. Ma jeme, duash, ta premtoj, ku e në kamer, ja ku e ki kamer, si u dhe kamer. Unë ta premtoj, i premtoj Krisht Dragot Alis, një natë, super natë, beqarije të bëshuj, vetëm për Krishtin, vetëm për Krishtin të Maria Bonita të treni, unë, ty do të, ti vesh do hish, e do rrish si me. Erdhe brioshat, unë i premtoj Krishtit një super natë magjike, sot dalim të Maria Bonita, leta qujnë fes beqarije, leta qujnë për qef, Krisht i vesh do hinë kështu, me dy durë maskeret dhe do rinë kështu. I ka me ditë që përzodhen qatë, qatë ke mundësi, i ke tanë ashtë pagume. Vesh ti me shiju, do me thonë, dhe e që tush, Luiz, du me dalë që s'mu me mo. Ka kuptan, dhe e që të zbardhë. Do ka rritë, ka ura vëhet e dark s'filon, një mëhet, do rritë dhe e që të zbardhë. A shumë heret, ku ka urarë për atë punë. Heret kjo, ja i bu një lorarë, nuk ban në dhejtë darkë, që është kjo mëjë? A janë dhejtë fillon pra? Këj ban akjeri këtu, po. Ashtu apo e ditë ti se ke shkuar? Të Bonita, po ja më së di. Këj ban akjeri më të hapet në dhejtë. Deri kur? Në dhejtë darkë, pa deri në dhejtë, deri në dhejtë. Kris, për ty do jetë deri sa të ngopesh. Ti mas me vra, mis me vra trunin. Do jesh me mu, me edhe prënojnë e kam patriot. Edhe do jetë aty i pranishëm, që mas me të mu t'jo asë i gjo, asë i detaj. Që ti t'bash vesh kështu. Tak, vjen, tak, vjen, tak, kështu. Hera, parë që do t'ket kuptim kjo, Luizia. Qa budala? Do t'jetë natë për ty. Bo, bo. O zota, mund t'a arrojmë. Edhe telefonat i lojmë të hyrja. E lojmë e mërë. I lojmë të hyrja. Që t'jesh i qetë, që s'filmojsh, eso si gjaj i kretë të reziton. Ose s'filmojsh, për telefon e vetë do lejtë të hyrja, jo të tjerët. Gjithë, ashtë me detyrim. O? Së mundësh, të rrinë e filmojnë e hedhin e për rrjetët sociale, shumë. Varet qakonit e ka pe e dhe hajde e jepi shpegime. Po pra e pa... Big Brother VIP i të regoj gjitha qa. Kush? Ja, u s'ka një... S'ka nëjgjë më shumë. Unë prep bashdoj e thëmë, aja e ishte surprizë shumë e bukur. Jo, normal, këtë dhe njerës rrëtë e rotu, po njerës, po. Po pra, po. Aja është shumë e bukur, shumë e bukur. Aja është super surprizë. Aja është spektakel, aja është... Ti, surpriza edhe gjatë ditës ti, njerë këshu prajme. Po. Edhe gjatë ditës surpriza, ftyra jote.